Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nuk do të gjeni i lach më të mirë se ky për ullin e tensionit dhe kolesterinën. Betëm pak njërës din për të gjitha si lësit e ti shëruetse. Kjo kokore imët është e pasur me fitosterolime, substansat të cilat Pastrojnë e në të gjakut dhe pengon që kolesterina të absorbojt në trup, tërshëra mund të konsumojt në formë qulli, mirë për mënura më me e thjesht është azini si çaj. Ky çaj është i shkëlqyëshëm për forcimin e shëndetit të zemrës dhe të enëve të gjakut dhe zvogëlimin e rezikut nga infarkti dhe pika në trup. Të shëra gëzonë famën e mjetit të fuqishëm dhe shpëtim tares për forcimin e sistemit nervor. U rekomandohet të gjitha tyre të, të cilët vuan nga pagjumësia, lodhja fizike, angthi dhe depresioni. Mjekët popullor madje u a rekomandojnë personave me sëmundje nga skleroza multiple. Regullon punën e luktit, andaj u rekomandohet të gjithë personave të cilët kanë organet të ndjeshme të tretjes. Gjithashtu, ka cilësi të cilat u përshtaten të sëmurëve nga kanceri i zorës të trash, po sa qërisht bën mirë në zvogëlimin e pastojave të pa dëshiruara, të cilat mund të shfaqen gjatë radioterapis dhe kimioterapis mikroelementet dhe flavonoidet me të cilat janë të pasura forcon sistemin e imunitetit. Është vërejtur që përdorimi i përdit që të shërës në ushim i kontribon shtim të masës muskulare. Të gjitha ta të cilët vuan nga nivelli i rritur i kolesterinës në gjak dhe i tensionit të gjakut do të duhet të përfshinin këtë qaj në ushqimet e tyre. Këto nuk janë të gjitha cilësit pozitive. Qaj i të shërës u rekomandohet të gjitha tyre që vuan nga ekzema, ka lëkur të ndjeshme apo ndin kruarje intensive. Përgatitja 5 luk të shërë njomini në një liter ujtë tëftot dhe nëzejnë nga dalë dhe i sa të vlojë lërë të vloj për 5 minuta dhe pas taj të ftojt. Si pas dëshirës, mbëlsojni me pak mjalt dhe konsumoni gjatë ditës në vënd të ujt. 2 mënyrat të thjeshta Për të ullur shpejt, tensionin e lartë të gjakut. Bajte e tensionit të gjakut në 120 me 80, parandalon sulmet në zemër dhe goditet në tru, plus rrit imunitetin dhe të gjitha të mirat. Studiuesit e Universitetit Kolombja thonë së shqetëstimet e vazhdueshme mund të shkaktojnë që tensioni i gjakut të mbetet i lartë për të mbajtur arterje të qeta dhe tensionin e gjakut të ullët dhe në ditët kur ne nuk do të ndihemi të qetë provoni këtë truce plotësisht naturale për dorë një vajnë e susamit shtoni dy lukë vaj, susami, në dietën tuaj të përdiqme, në mënyrë ideale, në vënd të indyrnave më pak të shëndechme, dhe tensioni gjakut tuaj mund të bjerë, plus ju mund të umbisni dhe i në 6 kg në 3 muaj. Studiuesit e Universitetit të Ankaras thonë se vaj susamit për mba një përbërës të rallë për forcimin e metabolizmit që imba nenët e gjako të qeta, edhe kur nivellet e stresit janë të rritur. A nashkaloni pjetë të gazuara Doroni dy pjetë të gazuara me një qaj të ftot pa sheqer, i zi ose i gjelbër dhe tensioni i gjako të mund të ullet këtë verë, thonë studiusit e avardit. Kjo përshkak se pja e gazuar përmban dozat të mëdha të natriumit dhe të sheqerit që e rrisin presionin e gjakut, deri sa qaj i relakson arterjet. Gjeket e fikut, si ti përdorni për tensionin e lartë. Fiku është një frut i shishëm dhe i ëmbël i familjes botanike, ku bëjmë pjesë edhe manat. Fisht mund të hajnë të freskët, të thatë, të pjekur në furës dhe në zgarë fisht shoqërojnë nga gjethë me një të gjelëbër të qelët me një formë shumë të veçantë. Ekspertët i përshkruajnë këtë gjethë si të pastur me blera ushqyese dhe shëndetësore. Në fakt, gjethet e fikut mund të transformohen në një ushim të shishëm dhe plot avantaje shëndetësore. Këtu dhë të zbuloni përse gjethet e fikut vlen të konsumojnë për shëndet të mirë, si dhe së mundit në organizëm që luftojnë ato. Diabeti, si pas të dënave, ngrënja e gjetheve të fikut, ofron një sër përfitimesh shëndetsore, sidomos do kunder diabetit. Nëse një pacient që vuan nga kjo së mundje, konsumon gjethet e fikut, atëherë të të vërre një ullje në stasin e insulinës të nevojshme për organizmin. Në këtë mënyrë pacienti mund të injektojë më pak insulin, një proces i kushtueshëm që zjat në kohë. Gjethet e fikut konsumohen në formën e çajit, por edhe si pjesë e sallatave të ndryshme. Yndyrnat e tepërta. Gjethet e fikut ulin nivelin e triglicerideve, yndyrnat e akumuluara në organizëm ndonëse një pies e tri gliceriteve janë të nevojshme për shëndetin dhe funksionet e trupit, një nivelli lartë i tyre rritë ndeshëm reziku në shfaqës se obezitetit dhe së mundjeve të zemrës. Vaktet e pasura me gjethe fiku paksojnë këto rezice duke ullu nivelin e tri gliceriteve. Kurat shtëpijake, gjethet e fikut përdore në një sër kurash shëndetësore të përgatitura në shtëpi. Ekspertët rekomandojnë përdorimin e këtyre gjetheve kundër kushtëve të ndryshme shëndetësore, si bronshiti dhe ulqëra. Qaj e gjetheve të fikut për sëmundje kardiovaskulare. Si pas të dënave, qaj me gjethe fiku është i dobishëm për problemet kardiovaskulare, dhe njerëzit që vuan nga tensioni i lartë i gjakut. Si ta përgatisni? Për përgatitin e këti qaj, zdeni gjethet në uj për 15 minuta. Mund të përdor një gjethet të njoma, por edhe të thata. Nëse vuan nga këbronshiti, zdeni tre gjethet fiku. Nëse dëshironi, mund të e me pak mjalt, dërsta për ulqërën, duhet të përtypni dhe të konsumoni dy gjete të plota fiku në dit. Limon dhe hudhër është kura perfekte për pastrimin arterjeve dhe ullin e kolesterolit. Shumë njërës fillojnë të kenë probleme kardiovaskulare me kalimin e moshës, prandaj duhet të marin trajtime mikësore për gjëndin e tyre. Ata mund të përdorin edhe kura naturale, për të parandaluar këto probleme, paras të gjëndje të përkejsohet edhe më shumë. Një kur naturale për pastrimin e arterjeve dhe ulljes të nivelit të kolesterolit është përzirja me limon dhe hudhër. Përfitimet e kësaj kure eliminon depozitimin e ndyrës akumuluar në trup, dimon në ullin e kolesterolit të keqë dhe rritin e kolesterolit të mirë. Ul numin e triglicerideve në gjak, parendalon pikstin e gjakut. Ul tensionin e gjakut, përmjërson funksionin e mëlqist, përmjërson funksionin e veshkave, përmjërson qarkullimin e gjakut, forcon sistemin imunitar dhe rigeneron qelizat në përmjet vetive antioksiduese. Për qëfar ju duhet? Ju duhen 4 limona, 4 thelpin hudhër, dhe 3 litra ujë të valuar. Përgatitja, qëroni hudrat dhe i ndani në gjysmë. I lani mirë limonët dhe i prisni në copa të vogla, pa u ahiqër lukurën. I përzini ingredientët me ujë në valuar. I ndani përzjeri në tre kavanoza dhe i mbush një ato me ujë të ftot. Bydhen i mirë kavanozin dhe i ruani në frigorifer. Ditët e para duhet të konsumoni një lukë gjedhe nga kjo përzdjerje, një gjusë ore para që të vakti. Nëse nuk keni asë një efekt ansor, mund të arris një sasin në dy lukë gjelle, një gjusë ore para që të vakti. Vashdo një të arris një sasin dhe i të mërë 50 ml të reherë në dit. Me fjallë të tjera, nuk duhet të mërë më shumë se 150 ml në dit. Ky trajtim duhet të zdjas 20 dit dhe mund të abëni një her në vit. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë qëto dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nësi i keni dëgjuar dhe pëlqyre ato. Falemi ndiri që e patë video tonë. Shpëndani këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj.